The Miss Globe. Ngjarja që bën bashk 55 shtete të botës po afron. Ato janë të fuqishme, inteligjente, të bukura, ëndërrintare dhe me kapacitete të padiskutueshme si ambasadore të bukurisë. Bukuria frymëzon, e bukura na bashkon. Drejt për drejt nga Parku Olimpik, kurorzojmë mbretëreshën e globit. The Miss Globe 2021. Më 5 nëntor, vetëm në RTSH1 HD.